Ne si ta shplasë si parti politike, ose si përfaqësues të shqiptarëve në qeveri, gjatë samitit të parë në Novi Sad, kishim dilemat tonë. Për shkak se ne kishim disa parakushte për të pranuar një iniciativë të tillë. Në një, të ishin të ftuara të gjitha vendet rajonit, përfshi këtu edhe Kosovën, dhe në dy, të kishte mbështetje nga Washingtoni dhe Bruxelli. Këto ishin dy ose tre, si do t'i ndojmë, parakushtet për të qenë kjo iniciative pranueshme. Në Novi Sad nuk ishin këto momente. Mirë po, në Ohër, uftua Kosova, ose uftuan gjitha vendet rajonit, përfaqësuesi special për rajonin i Washingtonit, zoti Matthew Palmer, dha deklaratë se SBA mbështet këtë iniciativë dhe përfaqësuesja e Komisionit Evropian, zonja Calavera, që është drejtoresh për rajon, ishte prezente në tavolinë me ne në summit. Që do thotë se u pranuam para kushtit për të qenë kjo iniciativë, do thoja, e pranueshme për ne si përfaqësues të shqiptarëve. Natyrisht se ka dilema për shkak se rajoni është i tillë ku çdo iniciativë shihet se prapa asaj iniciative ka një mister, ka një konspiracion, ka një ide tjetër. Ajo çfarë di unë dhe çfarë pam ne atje është se në fakt është vetëm një plan veprimi, dhe asgjë më tepër, nuk është një iniciativë politike ose një invencion i ri, po është thjesht marje shembujve të mirë nga bashkëpunimet rajonale, qofshin ato të Beneluxit, për shembull, qofshin ato të vendeve nordike, për të bërë një plan veprimi, për të lehtësuar jetën e njerëzve dhe biznesin. Realisht, Kosova ka të drejtë të jetë të heziton në këto iniciativa, për shkak se vërtet i mohohen disa të drejta fundamentale. Njohja nga gjitha vendet e rajonit, fushata e çnjohjeve që bën Serbia, mos liberalizimi i vizave. Gjitha janë këto momente që krijoj një mlef atje dhe është e natyrshme që ky mlef pastaj të shprehet edhe në vendimet tila hezituse, do thoja. Pastaj Kosova është në një tranzicion pushteti, ku ende do duhet të qartësohet ose të krijohet në qartësi në politikën e jashtme qeveria e re vizavi qeverisë vjetër. Mirë po, unë mendoj që Kosova duhet të shfrytëzon këto platforma rajonale edhe për të prezentuar shtetë formësinë vetë. Mua nuk më ka pëlqyer që dje mungon të flamuri i Kosovës si shtetë sovran dhe i pavarur në rajon. Mirë po, nuk jam unë këtu të gjykoj politikën e Kosovës. Kosova ishte eftuar, kishte një komunikim ndërmjet prezidentit Thaçi dhe prezidentit dhe kryeministrit Zaev. Kishte një paralajmërim se do vjen ministri i punëve të jashtme deri në momentin e fundit të Kosovës. Mirë po, thash, Kosova ka të drejtë të jetë dyshuese në këto iniciativa, prandaj ne duhet të bëjmë tentime shtesë për t'i bindur ata se prapa kësa iniciative, përderi sa, edhe njëherë do potencaj, përderi sa Washingtoni dhe Bruxelli i shohin si iniciativa komplementare me rrugtimin tonë